Por i kthyem pas ti super materiali, edhe tani është koha që të flasim pak për shpallin e pavarësisë së Kosovës, historikun, gjithë shka tjetër që mbase ju që jeni para ekranit edhe nuk i dini, është mirë që ti përsëritim sa herë që është nevoja që mos t'i lëm në harres disa ngjarje të cilat kanë ndodhur me datën 17 shkurt të vitit 2008. Po e nisim me shpalljen e pavarësisë që është bërë me datën 17 shkurt të vitit 2008 në ora 15:39 në Kuvendin e Republikës së Kosovës në Prishtinë. Në një mbledhje të jashtëzakonshme ku merrnin pjesë 109 nga 120 deputet gjithsej, Kuvendi i Kosovës një zëri shpalli shtet të pavarur, sovran dhe demokratik Kosovën. Liçmëria e shpalljes së pavarësisë së Kosovës për një kohë ka qenë temë e diskutueshme. Serbia, duke kundërshtuar deklaratën e pavarësisë së Kosovës, kërkon të vlerësimin e vlefshmërinë ndërkombëtare dhe mbështetjen për pozicionin e saj, gjoja se deklarata e pavarësisë së Kosovës ishte e paligjshme. Në vazhdën e kësaj ecurie, në tetor të vitit 2008, Serbia kërkoi një opinion këshillues nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë. Në 22 korrik të vitit 2010, gjykata ndërkombëtare e drejtësisë përmes një vendimi këshilldhënës rikonfirmoi se deklarata e pavarësisë së Kosovës nuk ka shkelur asnjë nen të ligjit ndërkombëtar. Shpallja e pavarësisë së Kosovës me 17 shkurt 2008 ishte kurorëzimi një rrugtimi të gjatë e të vështirë për qytetarët e Kosovës. Për vite me radhë, qytetarët e Kosovës vuajtën pasojat e spastrimit etnik nga regjimi serb i Slobodan Miloševićit, gjë e cila rezultoi me një luftë çlirimtare të vitit 97-99. Pas përfundimit të luftës çlirimtare të Kosovës, u bë edhe vendosja e trupave paqëruajtëse ndërkombëtare në Kosovë. Prej 13 qeshorit të vitit 1999, kur forcat serbe u detyruan të largoheshin nga Kosova, ky vend administrohej nga misioni i organizatës së kombeve të bashkuara UMNIK dhe institucionet vetëqeverisëse të Kosovës, ku vendi presidenti e qeveria. Edhe pse Serbia nuk ishte kontrol mbi Kosovën, në rezolutën 12.44 të Këshillit të Sigurimit, disa herë përmendi se Kosova është protektorat i OKB-s, por juridikisht pjesë e Republikës Federale të Jugoslavisë. Në nëntor të vitit 2005 nisi zyrtarisht procesi për statusin përfundimtar të Kosovës. Pas konsultimeve gjithëpërfshirëse me dy shkurt të vitit 2007, i dërguari special ndërkombëtar për statusin e Kosovës, Marti Ahtisari, dorëzoi propozimin e tij në Prishtinë dhe Beograd për pavarësinë e kushtëzuar të Kosovës. Hap që qoi drejt krijimit të shtetit të pavarur, pasi u mbajtën disa raunde bisedimesh, Kosova shpallët e pavarur me 17 shkurt të vitit 2008. E rëndësishme është se në deklarata thuhet kështu: ne, udhëhecit e popullit ton, të zgjedhur në mënyrë demokratike, nëpërmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe sovran. Kjo shpallje pasqyron vullnetin e popullit ton dhe është në pajtueshmëri të plotë me rekomandimet e të dërguarit special të kombeve të bashkuara Marti Ahtisari dhe propozimin e ti gjithëpërfshirës për zgjidhjen e statusit të Kosovës. Kjo ka qenë një lexim para momentit të shpalljes së pavarësisë. Leximi deklaratës së pavarësisë së Kosovës është bërë nga kryeministri i atëhershëm i Kosovës, Hashim Thaçi, në prani të deputetëve të Kuvendit të Kosovës dhe presidentit të Kosovës, në mbledhjen e mbajtur në kryeqendrën e Kosovës në Prishtinë, me 17 shkurt të vitit 2008, deklarata e pavarësisë së Kosovës u miratua në mënyrë unanime prej deputetëve të pranishëm në sallën e Kuvendit të Kosovës. 11 deputet përfaqësues të pakicës serbe bojkotuan procedurën e votimit, 9 përfaqësues të pakicave tjera etnike ishin pjesë e kurorimit. Terminologjia e deklaratës thotë se pavarësia e Kosovës është e kufizuar në parimet të përcaktuara nga plani Ahtisarit. Ajo i andalon Kosovës të bashkohet në çfarëdo vendi tjetër.
ofron vetëm kapacitetet të kufizuara ushtarake. Thotë se Kosova të jetë në mbikëqyrje të ndërkombëtare dhe parashikon mbrojtjen e minoriteteve etnike. Versioni origjinal i papirusit të deklaratës është nënshkruar nga delegatët po atë ditë. Teksti i deklaratës në gjuhën shqipe është i vetmi dokument autentik. Pastaj vendet filloi edhe njohja e shtetit të Kosovës, duke filluar me njëherë, kanë qenë reagimet të shumëta, kanë qenë organizatat e kombeve të bashkuara, vendet e bashkimit e Evropian, vendet ish Jugoslave dhe kështu me radhë. Vendimi i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë ka qenë një kthes me 22 korrik të vitit 2010, gjykata ndërkombëtare e drejtësisë me Selinë Hag, shpalli vendimin e saj për shpalljen e pavarësisë të Kosovës, me të cilën vlerësonte se deklarata e Kosovës për pavarësi nuk ka shkelur të drejtën ndërkombëtare dhe se autorët e saj ishin duke vepruar në cilësinë e tyre si përfaqësues të popullit të Kosovës, pra kuvendi i Kosovës dhe institucionet e përkohshme të vetë qeverisjes. Pra, jashtë kuadrit të administratës së përkohshme të kombeve të bashkuara dhe prandaj nuk ishin të detyruar me kornizën kushtetuese të Kosovës të shpallur nga UMNIKU ose nga UNSC 1244. Që është i drejtuar vetëm për shtetet anëtare të kombeve të bashkuara dhe organet e kombeve të bashkuara. Para shpalljes së deklaratës, Hashim Thaçi tha se nuk do të ketë asnjë fitues apo humbës, dhe se unë pres që ky të jetë një vendim i sakt në pajtim me vullnetin e qytetarëve të Kosovës. Nga ana e saj, Kosova duhet të respektojë mendimin këshillues për pjesën e tij. Boris Tadiçi, presidenti i Serbisë, paralajmëroi se nëse gjykata ndërkombëtare e drejtësisë vendos një parim të ri, ajo do të shkaktojë një proces që do të krijonte disa vende të reja dhe do të destabilizonte shumë rajone në botë. Kjo ishte një pjesë e historisë ditës së shpalljes së pavarësisë dhe pak histori rreth ecurisë deri tek pavarësia e Kosovës. Ndërkohë, në lend e kemi edhe logon e ditës së pavarësisë për këtë vit e që është 16, e që do të thotë 16 vite pavarësi. Në të thuhet Kosovë, ne të dalim Zot. Më falni se pak emocione, por me të vërtetë është një ditë shumë e rëndësishme dhe duhet të jetë në kujtesën e të gjithë atyre gjeneratave të cilët vinë pas që të dinë historinë se si erdhi deri te dita e pavarësisë e së Kosovës. Kush luftoi, kush nuk duhet harruar asnjëherë. Po dua me nda me ju disa fotografi, disa momente të festimit në ndërvite nga njerëzit në sheshe të ndryshme, i kemi kujtime, po kthehemi pak në kohë, do më ndihmoj kushtrimi shumë që nëse i kemi fotografit e ditëve kur u festonin. Kjo është mënyra më e mirë kur festohet dita e pavarësisë me flamurin kuqezi, ku shkruhet mbi të Kosova, është ka qenë një prej momenteve më emocionale, për shkak se po atë ditë është zbuluar edhe stema, edhe flamuri, edhe himni i Kosovës. Ndërkohë, të gjithë qytetarët kanë festuar edhe me flamurin e kuqezi, e që ka qenë flamuri i lirisë, flamuri i qlirimit të Kosovës. Një djalë është duke përqafuar flamurin e Kosovës. Një moment historik le të themi që fëmijët e të gëzojnë lirinë. Edhe më pas ishte një fotografi legjendare, do e quaja unë. Ja kjo. Jashara, e krejt familja Jashari, jo veç Baca Ademe, Baca Hamze të gjithë, por krejt Jasharajt e të gjitha familjet të cilat sakrifikuan familjar të tyre për ditën që po e gëzojmë sot. Andaj, duajeni vendin, mos ikni nga Kosova edhe festojmë bashk në ditën e pavarësisë. Po atë natë, në ditën e pavarësisë e Kosovës, u zbulua edhe monumenti i Newborn, që njëherit mori edhe vëmendjen ndërkombëtare e botërore me mënyrën e manifestimit. Të pare të ishin krerët qeverisës të cilët vunë në nënshkrimet e tyre në monumentin historik të Newbornit, ndërkohë të gjithë qytetarët vendosën që shkrimet e tyre t'i lënë në
newbornin ngjyrë verdh, që tashmë është traditë e çdo viti që ndron ngjyrat edhe ndryshon mesazhin. Përveç kësaj, un jam shumë i lumtur që ne jetojmë në një vend të lirë demokratik dhe sovran, jemi të lirë të zgjedhim çfarë duam, jemi të lirë të punojmë, të rritemi bashkë, dhe kështu do rritemi bashkë për Kosovën tonë edhe për ne. E, kjo ishte një pjesë hyrëse e shtetit tonë, duke ja adresuar, pa dyshim, sepse më meritor minutat se sa